Ja, mrem për dark, kam përgatitur dhe këto krahët e pulës, edhe kush tha që krahët e pulës nuk bëhen të mira si që i bëjnë atje për fast food. Atëherë, njerëz të dashur, kur më vini më pëlqen, më bëni edhe followers, ju lutem shumë. Kam ngrirë krahët e pulës të gjitha, i kam pastruar, i kam larë, këtu po shtoj kosin, si që shikoni. Kam shtuar ketchupin, kam shtuar senape, rigon, kam shtuar spec djegës të ëmbël, nuk të djeg, kam shtuar vaj ulliri, i përzim gjitha bashk. I provoni në shpinë tuaj se dalin më të shijshme nga fast foodi, i kam hedhur dhe kripën. Edhe di se çfarë ha, njerëz të dashur, se ti normal e merr pulën, e lan, e shplan, e nuk është njësoj si kur të vesh ta blesh atje. Ja si kam prerë në copa të gjitha, ishin dhe krah dhe kofsh, ato kofshat e vogla të krahut. I hedhim të gjitha këtu bashk. I trazojmë. Unë po i trazoj me këtë lugën, pastaj kam trazuar me dorë, e di që do marr kritika për këtë gjë, po gjithsesi s'ka problem, do t'i ha unë, nuk do t'i hani juve. Dhe shikoni fytyrën e Elianës, thotë me ça po i bën ti? Pastaj janë, kur ishin gati, i hëngri që të gjitha. Ka ngrënë shumë nga babai. Shiko ça fytyre që ka. Po pyeste me çfarë? Ja, shoh tani si ja bëj si. Kur e unë ja shpjegova se me çfarë po i bëja, këtu i kam shtruar kartafor në tepsi, se nuk doja që të ngjisni. Po i vë një nga një. Këtu i kam marrë me këtë pincetën që i kam shtruar në tek tepsia, se normal nuk mund t'i merrja prapë me dorë. Edhe ja, po e fus në furrë. Videon kur i kam nxjerrë nga furri nuk e filmova dot se isha në një telefonatë edhe këto ishin krahët e pulës që unë bëra, shikojeni një çik. Ata të më kishin filluar me të ngrënë dhe më erdhi keq se nuk i bëra dot se vajza i mori i çoi te pjata edhe ja si na dolën. Dolën super, të buta, të shijshme dhe çfarë ta ja unë e hëngra një copë se nuk po duroja dot. Ciao!